Vetëm në këtë mënyrë, kjo shtyllë mund të qëndrojë në këmbë. E si kur kjo, gati për të rrëzuar janë edhe disa të tjera në ribar të vogël të lipjanit. Situata këtu u përkësua kur të djelen friu një ere fort. Po gjendja e shtyllës është bejove së fundit që ka friu një frime madhe, edhe që është që të poshtë shtyllët e banderët të monë rëzikohen për pjarrimës. Banorët thonë se rjeti i vjetërsuar i energjisë elektrike shpesh u nxjerr të lashe. Jemi shumë të rrezikuar për shkak të vjetërsisë, mund shtylla të murxu, mund me ramë në shtëpi, me djeg shtëpinë, me pas viktima. Do të thonë jetojmë me këtë tank të gjithmonë. Lul rrymë, na kanë djeg shpesh, do të thonë trymës me frizat, frigoriferat, kemi pas prishje shpesh që ndjek pi rrymës, një frymë frydikon të na komo prish. Në Kec e pranuan se gjendja është e vështirë, por u zotuan se shtylla do të ndërrohen. Ne do të shkojmë atje, do të zëvendësojmë ato shtylla dhe do të tërhekim shtyllat nga shtëpitë ku janë, do të vendosim në rrugë. Përveç shtyllave, u tha se në ribar të vogël do të intervenohet edhe në rrjetin elektrik. Pas një gjë e tillë, parashihet edhe me planin dinamik të investimeve që ka Keci.